I thash do të na dënojnë, thyen karantinën dhe dolën së bashku për kafe. Arben Derhemi tregon çfarë i tha Robert Ndrenika. Koronavirusi tashmë është kthyer në një pandemi botërore dhe i ka izoluar brenda shtëpive të tyre të gjithë personat duke lënë pas jetën aktive me të cilën ishin mësuar. Mirpo ndërkohë që ditët kalojnë, ka edhe nga ata që nuk rezistojnë dot pa pirë një kafe në natyrë. Këtë gjë kanë bërë edhe dy aktorë të njohur shqiptar, Robert Ndrenika dhe Arben Derhemi. Duket se nuk i kanë rezistuar dëshirës për t'u takuar dhe për të pirë një kafe në park. Ka që Ndrenika, cili ka publikuar një foto së bashku me Ndrenikën ku shkruan: "I thash, do të më dënojnë mua. E njohun atë që jep urdhra," tha.